Më bëhet shumë qefi. A kishe falë, a duhet me I falë gjithmonë njerëz që I donë? Jo, valla, kush të lëndon shumë nuk dohet. Varet çfarë lëndimive që unë duroj shumë, duroj, mo që I thojmë pleshtet më shtet në përstene. A mo e fshin atë njeri, as me zemër, as pa zemër, nuk e fali më kur. Pa më parasysh familjar, shoqëri? Familjar, kush ma bon venin, nashta me do dhe dush me nej që ashtu pa tjetër që po thojnë një të falë me sa përsy e faqe. Ama mo bised, mo abet, dashni, mo të unë s'ka. Nashta ja zgati dorën, ama mo se du. Në zemër mo nuk henti, kur se donë mos monës me folë. Se jam njeri që s'këshyri me lëndu kërkan, kur se lëndoj. Pa qëllim nashta ndodh në I herë. Me qëllim se lëndoj kërkan. A modha me do njerës që se kom qare pa që ja bojnë veç që folje, rrinë heshtje, edhe jëllnimin e kom heshtje, du të me kuptu, se unë kur të heshti mas shumë t'i dhije që po me janis, po jam të shumë keq. Jallë shoj u dhe nashta heshtja, ma heshtja për mu është shumë e keqe. Me do bashkë që se ki qare, se me do që piki pak ma largë, ditën e mirë, as po folja, as po të falja, as po vonë pi një fke njeri njerëzit. Kanë thonë plesht për e hongër një të skrëp, sune po gaboj ke njeri. As vete nuk e fali për do njerës që akum gabu. Kur se fali vetën. Kur. Që shaq që jom dhonë për ta, kom dhonë jetë që ja bojnë shkasen, edhe ma kanë këthuj që 15 vjetë me të keq, me të leqi dek dashëm. Ja, s'moj mo mi falë, as mi dashtë. Tash nuk e raporte fare me ta, po? Ja, heq, po s'keme raporte. S'keme. Shka kum bone për ta, për familjarët e me kur nuk kum bo, së shqyqër zotis s'kena pas nevoj, për ata kum hi edhe në zjerë. Edhe apet me qitë pashtë, si ku kursi e një leckë. Ja, mos moj. Une nuk moj mo as me bo muhabet, me ta mo knaqë, as me shku, më kanë ra deka, më kanë ra mos. S'moj, jasë përsy e faqë, as heq, s'moj. Qashtu jam une. Zavaria? Shumë da, jam o kur t'ilnona mos këthejna, kur qashtu e. Po. Zavaria, falenderoj shumë për telefonatën, të përshëndes. Faleminderit, edhe juve, se vallaj, kur të plasë zemra është shtirë. Sigurisht. Edhe sigurisht njeri që ban shumë që thojnë duron.